Një ngjarje e rëndë ka ndodhur pas ditën e sotme në konkretisht në Glogjan të Kosovës, që i takon rajonit të Deçanit, ku dyshohet se 3 persona kanë humbur jetën si pasojë e një sulmi me armë zjarri. Informacionet e para flasin për një sulm ndaj një autobusi me nxënës. Policia ndodhet në vend ngjarje, ndërkohë që për më shumë detaje do të lidhim në këto momente me korrespondentin ton Kosov Gjoci. Kosov i mbrëma. Atëre, cila është dinamika e kësaj ngjarje? Çfarë ka ndodhur konkretisht? Realisht Bruna dhe ne sa po u kyçëm po them në këtë ndodhi të rënd që ka ndodhur në fshatin Glogjan të komunës së Deçanit, pak më herët un kam pasur një kontakt me zëdhënësin e policisë së rajonit të Peje zotin Fadil Gashi, i cili ka konfirmuar se nga një gjuajtje me armë në drejtim të një autobusi që kryesisht në cilin kanë qenë nxënës, 3 persona kanë humbur jetën dhe një i katërt është i plagosur. Deri më tani nuk është se dihet për motivet e gjithë kësaj ngjarje, por ajo çfarë ka arritur të na thotë edhe zëdhënësi i policisë, duke mos dashur që të lëshohet në spekulimet e tjera, ka qenë kjo që si pasojë e kësaj ndodhie tragjike, 3 persona kanë humbur jetën dhe i katërti është i plagosur. Për atë sa dim nga burime jo të konfirmuara, në mesin e të vrarëve janë 2 nxënës dhe shoferi i autobusit. Dhe i katërti i plagosurit nuk është se kemi shumë informacione, po them edhe jo zyrtare, por pak a shumë kjo është bilanci i këtij ndodhje. Po, kuptoj që informacionet janë tragjik që ka ndodhur në këtë pjesë të Kosovës. E kuptoj, informacionet janë të pakta, pasi është një ngjarje që s'ka shumë që ka ndodhur dhe që sigurisht policia është rezervuar të jap detaje. Por të paktën disa informacione ose nëse gjithmonë nëse ke mundur ti marrësh ishin autobus me nxënës që përsejsin së bashku, ishin ekskursion, detajet të tila. Nuk është se kemi ndonjë detaj, Bruna, por me gjithat me atë sa, po them këshu në situatat zakonshme, gjithë autobuset në për komunat caktuara dhe fshatra, zakonisht në për mbyllit e procesin mësimor në përgjithësi janë për plot me nxënës, cilët pas përfundimit të procesit mësimor gjithë nisën për në shtëpi dhe kryesisht udhëtarët që më së shumti i shohim në pothuajse në këto periudha kohore të në pjesën e vonshme të pasdites kur mbaron procesi mësimor sigurisht janë nxënës dhe tani mund të spekulojmë megjithatë nuk është se ka pas ndonjë ekskurzion sepse nuk ka as ko fundi gjysmëtorit, as fundi vitit dhe... Kështu që, dakord, e heqim një hipotez të tillë. Ajo që farë vlen të theksojt, pra që konfirmojnë 3 persona që kanë humbur jetën dhe një i katërt është i plagosur. Dhe dyshohet se 2 prej tyre janë nxënës dhe i treti është shoferi autobusit. Pak të në këto janë informacionet e drita nishtë që janë të konfirmuara. Përsa i përket edhe diçka, përsa i përket autorëve Kosovë. Autorëve të kësaj ngjarje, ata të cilët kemi diçka Bruna, pavarësisht domethënë në armë zjarri. Si që thashtë edhe më heret, edhe në komunikimin që kishim me zëdhënësin e policisë, zotin Gashi, nuk është se na dha ndonjë detaj me tepër, as për motivet, as për autorët, bile edhe ai tha që është në vendngjarje dhe nuk ka mundësi që të flasë me gjatë për vetë se ka arritur që të me konfirmoj atë që e thash më herët pra për vdekjen e 3 persona dhe plagosin e 1 të katërti dhe nuk është se ka dhënë ndonjë detaj më shumë as rreth autorëve, as rreth motiveve, do isha rezervuar dhënë për të thënë diçka më shumë rreth. Ka informacion për sa i përket moshës? Po, bazuar pra po them në burime jo zyrtare, dyshohet që 2 nxënësit janë të moshës, do mund të lindur në vitin 2003 apo 2004, rreth ty në viteve, po me gjitha nuk është se është konfirmuar nga zyrtare policisë ande. E kuptoj mirë, unë të falenderoj, sigurisht që do jemi në pritje dhe të tjera informacioneve gjatë orve në vim, lidhur me këtë ngjarje të rëndë që ka ndodhur sot në fshatin Glogjan të Kosovës që i përket rajonit të Deçanit. Të falenderoj Kosovë. Për informacionet, atëherë theksojmë edhe një herë se 3 persona kanë humbur jetën si pasojë një sulmi me armë zjarri, dyshohet edhe një person të katërt të plagosur. Gjithashtu janë dyshime pasi policia është rezervuar të japë informacione, 2 prej
personave të cilët kanë humbur jetën janë zënës, ndërsa i treti është shoferi i autobuzit. Policia është në vendngjarje, pra sulme anë zjarri, ndaj një autobuzi me nxënës janë të pakta informacionet që disponohen deri më tani, për shkak se është një ngjarje që ka ndodhur, le themi, gjatë orëve të fundit, pra gjatë kësaj mbrëmje në fshatin Glogjan të Kosovës, dhe policia është rezervuar për të dhënë të tjera detaje.